Telebingo? 60.000 lek. Telebingo? 1.100.000. Telebingo? 80.000 lek e fituar. 13 milion lek për ty. Ja dhe fituesi makinës e 29 nëntorit. Në shitje keni edhe biletat për natën e 1 janarit, për festat e vitit të ri, ku ne do t'japim 100 milion, një apartament, 2 makina dhe shumë dhurata të tjera dhe zarfat që do mbushen plot.